Mm, Ka kam vend për keshin. Patjetër. E Po shko kesh ti një dy tre ditë. Se ka ka vend keshi ti kozak mos të hallin e keshit. Po jo më thash të flej një dy tre Jo, ditë jo, më se parë. Kozaku, Kozaku po i ha bytha tani me hedh kunja këtu, por unë kam kulturë tjetër dhe mentalitet tjetër. Unë me Kështu rob që shtëpisë keshi- po. Ke, e, relakso pa, keshi, kur do që të vi në Greqi, deri në shtëpi time ka hapur. Po Ke problem bravo, ti? mos ta thash për të keq, për zotin Ta të thash. hëngsha Po, ke zemrën, o relakso sos. atëherë, mos Bravo, po merre një dy tre ditë se nuk ka O keq. sos, ta hëngsha zemrën se Ko mirë sa kesh. të vina, sa të vina thin kam marrë me nete ti dy ditë. Kur Me se rob kam dush shtëpisë ti? sa të vina, bravo, bravo. Kur E të kam duash fobi, ti? e Goc kam bobe fobi jo. me flejnë në hotele se mendoj se vinë pastrueset natën e më marrin me veti. rëp. Më duken si E du, po më le duken si kështu si Nis, kallëkota. o Fabio, ai the mirë, valla, duhet ishte nis ky. E, Ishte në Athinë keshi, kur ishte në dhjetor? rob të motra 45 minuta kam Athinë. Biles O pa ta Soza, harru mi shkru a, sozës, a ta ishte kisha te marrë. Noizi kur O ishte në sos, dhjetor Noizi? Nuk e dëgjova Fabio. Si Fabio? A ishte ku erdhi Noizi në dhjetor? A ishte ke koncerti ti? Dhjetor. Jo, tek uh, herën e fundit po thotë. Ah. Si pa ta harru Jo. mi thonë sozës, unë më po më ka pas bo, von follow soza, se, se pas ta pas ditë. Jo, Noizin herën e fundit që e bash ka qenë në Ke. tek uh, Club 22, se më cili vit ka vajt atje. A ke net E me që Noizin? dyshi ka qenë 2018 në që Ati a Jo, kam jo, te qenë, Club 22 që u bë A ke net 2018 e ka qenë A ke net me Noizin o Angela rëpta? Kraksin njoh. Noizi nuk është se Ah. kam shok, Kraksin njoh që kam muhabet. A ke net po, me Kraksin? a? ka vite që e njeh Kraksin. rëp. E njoh që 2016-ën, po. Ah, a ke net ndonjëherë me të them? Po në qa kuptimi, o Ke kozak, net se po pra mi ma me të net. nerva ti ma ato pyetjet e tua Ore, po bythe, them a ke ha. net o, ndonjëherë, a ke taku personalisht qa? Po o, qa s'po zoti mu. kupton ti, merr batonetën, pastroje pak Po jo mos veshin, se thash s'po edhe kupton herë, e mirë, njoh po është të tjetër them gjë. që e njoh që 2016 dhe kam Aha, muhabet e kam okay. çdo. Në rregull. Ah, pra, më fal, Qa është okay. Relakso batoneta, tani. o sos, qa është batoneta, amon. Po jo më thash a Kam ke net, vesh. jo thash, o ti Angela mos u keq kupto, thash a ke net ndonjëherë me të? Pa të keq. A kupton? A ke net, do me E thënë, ta a them dy herë se e kam beziku Jo përsëri. thash, a, a e ke taku, do me thënë, ndonjëherë nga afër, apo Po e pra, një po vesh të Po them më prap, dhe ta qe. them dy herë se e kam Jo, bezik jo. të përsërita. Jo, jo, më vlla, mos e merr për keq, se thash për keq. Ah, Okej, po. okej. Është femër më vlla, si thu femrës më vlla. Në shpreh. E po lele. Lele, Lele. sozën, sozën e kena tonin, veç për Jo, qatë O, më fjalë. soza është atdhe. goca mi. O Veç për atdhe, qatë po fjalë. jam kështu e don ky tani, O, po se jam o kështu kesh. Ja, lloj ja, se karakteri bën unë shaka apo ko, varje. bë- bën shaka kozaku. o Aman sos. Angela mos na shaj se po Jo, na jo, shave. për se s'do bie nivelin e plerave. Po mirë, mirë, po do me na shajt, na shaj, unë nuk shaj goca. Unë s'bëra gjë, Nesër unë o thjesht çuna në orën, Nuk shaj. nesër. unë të pyeta thjesht pa të keq, me rrofshi ti e more për të keq, është tjetër gjë. Thash, e Unë ke nuk taku. shaj, me u përgjigj, me u Jo, përgjigj dy unë mirë. nuk të ofendova, unë thash vetëm kaq, e ke taku Triada ndonjëherë po. nga afër. Unë për shembull keshin e kam taku nga afër. A kupton? Bravo të qoftë, pyeta s'pyeta. Unë ty s'kam taku ndonjëherë nga afër. Ty, nga afër nuk të njoh. Njoh kështu nga interneti, prandaj të pyeta, e ke taku ndonjëherë nga afër. Më duket se tu përgjigja një herë, do më Ore nuk e du më, po kjo ishte pyetje që ta dish. A Unë është edhe s'thash- ti aty pse është prap. Jo, po qartësohet, bro, o sos. Gjë Po e lodh. qartësohem, nuk po të pyes më, thjesht po E qartësohem po që më çfarë do. lodh, po më lodh shumë. Sos, ndë- dëgjo, dëgjo. E po lele. E vale. Lele. Ta kisha ditë në Lele. rob shtëpi o sos, kur Zeka. ishim kur ishim tash në dhjetor do të kisha thirr, do A kisha pse net me erdhe? Ka Por, servil kjo sot Ku ti ka sosa. ndodhur? që është servil, thot. Për zotën e madh po isha, pyete Fabio. Ku Për ka zotin ndodhur? ishte. Te AX Stadium, që është ai? Ke Çfarë stadium që? Jajekut, më, më Galaci. Aha, aha, okay, okay. E o që ekspulsin janë qeta, thot njëri në WhatsApp. Kush? Kujt i hoqi ekspulsi? Shumë Po, njerëz, e. Unë s'kam pas ekspuls Merret me te si kur po dogana, zemër. punon te Po dogana. kozak do rrish mirë, shejtan. Punon E, te edhe WhatsApp, dogana kush të një shkruajti në qeta. WhatsApp? Këta i shpik Përshëndetje vetë, se Kafo. nuk do nuk do e shkruajti kush askush në WhatsApp. o o Jo, kozak ta kush gjithë shkruajti në shkruajti. WhatsApp? A Asnjë të të rrejt, po shaka. vlla, a të rrejt. rë. A më intrigant i vogël. A Gjo. drejt. Një qeta punon dogan, vllai. Telefoni Është pa bateri e thotë dhe vin pyetje te telefoni. Telefoni s'kishte bateri fare për. Telefoni s'ishte dhez E, kur. e ke thënë shpreh o Fabio. Po unë nuk, nuk i them Greqi, po për shembull ti e ke O, Do ta ue, shihni në Greqi me zotin, Google sa më Maps. neveriga, Këto që bëjnë si të shkathët. A, ca, ca persona normale se ta shikët me Google Maps. Kjo soza është për ta vra, po s'ka kush e vret. O Sosa, s'kam gjë me ty me ta angsha zemrën, s'kam je gocë Ta do kampion. më hash ti mu mu. Jo më me kuptim që s'kam gjë me ty, nuk jam Po qenë. je burri Zota, martesor, po mo. dhe. Jo, Zemra jo, mu! jo, jo, thash me kuptim që nuk ngacmoj unë ty e shoku, as me të ulësh. S'ke shanse më kozak edhe. Ah, do ke gjuhë tjetër ti tani më duket, do të kalojnë tjetër temë. Po s'ke Jo, jo, shanse. Kozak. Sa pra ur tani se janë me dy burra këtu, nuk i kam ju. Edhe me bosë. dasho kozak s'ke shanse. Relakso. Pa ike, po se si e kategori më O marrën me ty. burr, unë femër o burr. Po si burr më E, dukesh. mos u zini, o Sosa. Burr. Në Se nuk ka karakter të edhe problem. mundet, mund jem më burr se ty në karakter. Po E jo. po leje, leje. O E, po Sosa, te- që të thotë ti o Sosa, se sa do të them gjë, se sa do të Jo, do si gjë si thash. Jam super chill. Çe i bie me tonat kjo? Zheka. O Çka ka Sosa, ky çe i bie mafia me me ty, tonat o kjo? Angela, çka ka ky Është mafia? është këhi mrapsht, është këhi mrapsht o Fabi, i bjen në gjuni greqisht. Je më i sos, mos vdek shkur, po na le kozakun se bo shaka për zotin. e sos. O çuna, i shoqe e kam na thim, ka thonë kur dush marr cash money mos me tani, hajde, ki derën Po. hap, frape në mjes, me akull, cigare, malbora të shkurtra nga ato kaq. O çfarë Ndar dua këti ti gotë verë edhe nani nani. Ok, loja Ver. fund dhe ika unë. Ala. Ndar këtë një gotë verë dhe nani nani. Pedja shiknomjet albanika. I tha, O kapo. qa i tha, E o, o, mordë. o, o, i tha ashtu, Jo, Pedhja, jo, kërkoj falje që po flas vetëm në shqip se s'kuptojnë. O ti, Angela, çka ka ky mafia me ty? Me rob shtëpisë po ta. Mafia. Çka Po ka? ky, ky që rrin në Itali. Po ku di gjë, po kruan pak bythën më duket. Me mua. Me ty, me ty. s'ka gjë o zemra se mafia vesh tanga, është e njëjta gjini me ty. O, bo, bo, degjeneroj fare, mafia. E po lele. E po leje, le. E degjeneroj mafian fare. O, Nuk e bo, bo, dëshiroj bo. mafin se e kam vllajin tim Ta i mafin, ka po bëj bo ati shaka. mafia se ka Bëj digjeneroj. Ai bëj ka E bët me shaka. me këtë pjesë. Bëj Ai ka shaka bët me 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 këtë mafin. pjesë. E degjeneroj fare mafian si burrë. Mafia është një nga djemt ma kingas në Po, TikTok po, se kurrë s'ma kthe degjeneroj fjalë. ti edhe një gjysë ore dhe thuaj është king Jo, nuk kari. bëj shaka, i kom konfidenca të atilla me mafia. Ta gjeti o kozak intriganti. Qa Çfarë jeti? e degjeneron një dy orë ky një Ti çfarë. s'ke s'ke byth më i thon ashtu mafias, kurse E, unë e o kam Fabio, kur shok. do kalojmë pak në privat o vaj, se kam i muhabet për zotin. Vlla vetëm me femra flas privat, nuk flas me burra. Sa një qeta. Ku miki mafia, ku miki. Pas ka ik mafia, s'pas ka ngju, s'ka gjë. Po kanë gjuhë vaj vetë tu e ke tu, tu spiunurët. O DG 007. E O me rob ti, shtëpi o DG, ti je gung fare o DG. Tu jam o me bro. qin ke hap kështu probleme o ti kesho. Me mafin kam ha problema. A shef si ishte tu ngju e s'ma kthej as i fjalë. Se Ka e ka fryt ty, nuk e respekt. di pse Gung është tu i plas Rëp, gjinksat. edhe kjo? O, shoku im i plasin gjinksat. Tok Gjenja shere, ram. regjizera ka fo e ki e E khuton. kam shoqe, e kam mbyllë Tok edhe shere. këtej. I kam kjo shoqe të Ua, Në forta po o e Fabio ladha. Bushku. O Më gjeni Fabio, në do motë rrapi. shqiptarët martojnë, po po se ngela Më duhen ngela 20 tjerë. Kam pikë shoqe sepse nesër t'ylla, nuk do o hap DG. live Je që të ylli. mbaj të O objektivin Fabio, për Anjishin. Po vlla. po punon më atje vlla. Lele. Ekspulse. E, më gjeni Shi në muj o nuse, të o martojmë vllon, se ngela në derë. shi Si si po të shi quar si pa pa kam i shi lu si ala o kjo kala. DJ-a me Louis Rashta. Vuitton, E me Louis krijash me Vuitton. iko shika pa pe dhjetë javë dhe Qa një Si është qeta kjo? ja O më gjot. rëpsi. O Një Sosa, do më qeta gjeni tu në nuse punon. dhe mu të martojmë vllon, se ngela në derë. E ngjo o Fabio, e shef Po këtë vlla. DJ-n si shkru DJ 007 se është agente kjo. Kjo Mm. punon zyrë me punë shtetërore, o Fabio vesh vesh gjinksat ngushta edhe kur kalon bojnë takat kro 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 kro. Lele. Edhe ngjohet komplet në për zyra tjera. E që Qarkullon, ekspulse është atë njëni, rëp. qarkullon. Prit pi tha mirë kësaj shoqes time. O Soza, do më gjeni në nuse më, të martohem dhe unë. Po s'po gjej për vete. Po ti qa je bo, lesbike do nusa apo burr do? Burr more, Unë do po s'po nuse, gjej. Ja më ku e ke keshmanin, do ke burr, ja ku e ke Po jo burrin. vlla ç'pun ka me keshmonin kjo e kam Ja ku e shoqe. ke djalë beqar, tiktoker, qa do më? Djalë beqar me dy pllom musteshe. Lele. Le, le, merë Angela, me prove ke. Qa thu ti o kozak, qa më bjep mu me provë këtu, o ti legen. Pse më çakar? O Angela, good friends, super ta coach. zemër, o dëgje, se kena me ty, e kena... A është të fol për sozën, o dëgje. Ti je në punë tate, o zemra, po ç'pun kam unë me sozën, o vlla soza është alamet goce, ma leni Ma atë the ti sozën. s'kam gru, kjo tha s'kam burr. E, Rob të është një si Soza, o vlla, se se njihni ju, po dhe që shikoni këtu në TikTok. Rob, unë e kam, unë e kam respekt, rob, që ja kam thonë një gjatë keqe kur. Po sosa, do ma bësh një nder? Më rrapësh, më rrapësh granden. Clark, puno. S'meret soza me, nuk meret soza me ato transvestitat tu, o kozak, soza do me rrene i burra, ne i femër. Po ti, qa quhesh ti? Majramu, ka O rispekt. kozaku, o, o kozaku dhe grupi jot LGBTFMK. O keshmani, o lesbik. Jo, Grande njoh personalisht unë jashtë TikTokut. Kozaku dhe komuniteti i tij. O Grande, keshmani, Grande A, a muhabetin e o muhabetin Grande ka lesbik. në TikTok, se s'ka asnjë lidhje jashtë, nuk e di. Nëse Rri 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 edhe i loj ama në sos më sik se ki pas hajde kam. los. Jo më jo, ik ik se do vi mafia, fusi mafien pak. Viko Qa ti, do? sosa, ik, Thuaj. ik. Ik o sos, përshëndesim lali. Ik.